Falenderojmë Allahu subhanahu wa ta'ala për mirësit edhe baratit e përnumët që na I ka dhënë. Pasha mëshira dhe baratit Allahu qofshin mbi kurorën e profecisë, mbi zotërin e njerëzimit, mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij e cila ishte besnike, mbi shokët e tij të cilët ishin besnik, edhe mbi të gjithë ata të cilët pasojnë edhe ndjekin traditën e tij deri ditën e takimit me Allahun subhanahu wa ta'ala. Kurani ka lënë si shpallje hyjnore dhe libri I fundit I zbritur Allahu subhanahu wa ta'ala me dëshirën e tij dhe me vlerën që ka ky Kur'an, fjala e Allahut tabaraka wa ta'ala. Krijuesi I gjithësisë ka veçuar në mesin e këtij Kur'anit disa versete dhe disa sure që I ka vlerësuar më shumë se ndoshta pjesa tjetër e Kur'anit. I gjithë Kur'ani është I vlerëshëm dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se për çdo harf që lexohet në Kur'an, shpërbimi I besimtarit fillon në 10 fish e më tepër. Që do të thotë se më pak se kaqe nuk ka. Jena duke bërë fjalë për një harf. Ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka qartësuar dhe këtë duke thënë Elif, Lam, Mim, kjo nuk është një harf. Po Elifun harf, Lamun harf, wa Mimun harf. Ku secilin prej tyre e ka ndarë duke thënë se cili prej tyre është harf në veti dhe shpërblimi për secilin prej tyre 10. Që do thotë vetëm në një këtë ajet I kena 30 shpërblime. Besimtari ka do që sorolatër nuk ka mundësi që të kove ma tepër shpërblim se sa tek leximi I Kur'anit. Mirë, për Kur'ani kena dhe mesazhe dhe kjo është esenca shkaku që Allahu tabaraka wa ta'ala e ka zbritur Kur'anin. Që ato mësime se cili prej nesh mi marr, mi mësu, mi meditu, me nxjerr përfitime se cili prej nesh sa ka mundësi dhe gjithë ato përfitime njeriu mi nxjerr praktik. Fillimisht para praktikës tentohet që nëpërmjet atyre mësimeve besimtari mi pastru besimin e tij në të besu drejt dhe shëndosh në Allahu tabaraka wa ta'ala. Ibn Abbas radiallahu anhu transmeton një herë thotë se Jibrili alayhi salam ishte me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Fafutiha al-babu min as-sama' dhe u hap një derë nga qielli, lam yuftah min qabl, e nuk ishte hap ndonjëherë para kësaj. Fanazala malakun min as-sama'i ila al-ard, dhe zbriti një melek nga qielli në tokë, falam yanzil qat min qabl, e I cili ky melek nuk ka zbrit ndonjëherë më herët. Dhe në vetë kishte 2 zbritje, 2 shpallje që ja zbriti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, e që janë quajtur në këtë hadith në urej 2 drita, dhe për të cilën po ashtu ka thënë Ibn Abbasi se lam yunzal min qabl, edhe nuk ishin zbritur këto 2 drita më herët. Dhe këto ishin suratul Fatiha, surja al-Fatiha, surja e parë e Kur'anit, sipas renditjes, dhe 2 ajetet e fundit të surës Al-Baqara. Nuk do të dalen tek e dyta, por do të dalen tek e para. Por që shohim surën Al-Fatiha, komentimet të dietarët për gjatë shekujve nuk kanë sosur. Dhe mundon të më thonë se suratul Fatiha është kanz, është fasal I cili nuk shterët. Përfitimet e saj nuk kanë vetëm të fjalët se si janë të renditur dhe pozicionimi I tyre. Mirë, por përfitimi I surës Fatiha është përfitim në çdo harf dhe në çdo shkrim. Komentimet e surës Fatiha nga aspekti I besimit dhe nga aspekti I marrëdhënieve sociale, siç e përmendëm më herët, se nuk kanë sosur. Mirë, po ne do të dalë në disa përfitime dhe reflektime të cilat I ka surja Al-Fatiha, e që shërbejnë për ndërtimin e karakterit tonë si musliman. Balancimi dhe ekuilibri në jetën tonë përditshme
është masa e nevojshme. Njeriu duhet të jetë në mes dy ekstremeve. Ekstremi I cili e përkufizon fen në disa veprime të caktuara dhe kush nuk ishi gjyrosur ashtu siç ai, atëherë ishi përjashtuar nga përqendjet musliman. Dhe ekstremi I dytë, njeriu I cili është I veshur për norma fetare, mirë po, megjithatë, e rrët gjoksin se është për besimtarëve, madje edhe të devotshëm. Nga ne ishte kërkuar që kjo sure do të na eduku që njeriu me pas ekuilibër dhe balans në çdo çështje. Reflektimi I saj është në raportin tonë me Allahun subhanahu wa taala, fillimisht, e pastaj edhe në raportet tona me krijesat që na rrethojnë. Po që se shohim në fillim sa ta hapim Kur'anin dhe fillojmë ta lexojmë surën Al-Fatiha, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, falënderimi I takon Allahut, Zotit të botrave, I cili ka kriju gjithësinë dhe I cili kujdeset për gjithë këtë univers që ka kriju. Njeriu në momentin që e lexon një këtë ajet, I përshkon trupin e tij një frikë. Ku është krijuesi I gjithësisë? Ku është mbikëqyr këtë univers? Ku është mbikëqyr si jonë veprave tona? Mirë po, nuk do më na lëmë me kaq. Me njëherë mas tij ajeti vjen ajeti Ar-Rahmanir Rahim. Që këtë frikë dhe këtë dridhje që ka besimtari, me njëherë të largohet, duke kujtuar se Allahu subhanahu wa taala është Ar-Rahman Ar-Rahim, mëshiruesi, mëshirbërësi, që mëshira e tij e ka kapur çdo gjë. Dhe dim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar në shumë hadithe ku Allahu tabaraka wa taala mëshirën e tij e ka dhënë në 100 pjesë dhe 99 prej tyre I ka ruajtur në ahiret dhe vetëm një prej tyre ka zbrit në këtë dynja. Dhe në një këtë një hisë të mëshirës, secili prej nesh mëshirohen në vetë. Jo vetëm kaq, por edhe kafshët në vetë e kanë këtë mëshirë. Ky është mesazhi I parë që na jep sura Al-Fatiha. Balancimin dhe ekuilibrin në çdo çështje. Në momentin kur lexon Ar-Rahmanir Rahim, mëshiruesi dhe mëshirbërësi, ku na mbushet zemra me rahati, në prehje, në adhurimin drejt Allahu subhanahu wa taala, mirë po, duke ja kujtuar për besimtarit që mos kujtojnë se ka hapësirë për të vepruar çka do ai, çka ka dëshirë ai, atëherë pret me njëherë masaj dhe e tjetër, Maliki Yawmiddin. Sunduesi dhe gjykuesi I vetëm suprem ditën kur dalin para tij. Dhe secili prej nesh gjitha veprat ka për të shparuar për Allahu subhanahu wa taala. Që më njëherë nga kjo mëshirë pret na kujton që njeriu duhet të pas frikë Allahu tabaraka wa taala. Në këto shohim se njeriu duhet të pas balans dhe ekuilibër kur adhuron Allahu tabaraka wa taala. Adhurimi I Allahut është në 3 elemente, ku njeriu fillimisht e don Allahun subhanahu wa taala. Dhe dëshiria për Allahun tabaraka wa taala në asnjë moment nuk I largohet nga zemra e tij. Ndërsa mes dy ekuilibrave qëndron vazhdimisht drejt adhurimit, duke qenë konstant dashuria për Allahun subhanahu wa taala, atëherë njeriu është mes frikës edhe shpresës. Herë ka frikë nga dënimi I Allahu tabaraka wa taala dhe herë I mushet zemra me shpresë se Allahu ka për ta shpërblyerë. Në momentin që njeriu është prezent dhe manifestohen shumë mëkate para tij, në këtë moment është nevojshme që mu instalu frika nga Allahu tabaraka wa taala. Nga se njeriu besimtari nuk e din se në cilë moment I vjen vdekja. Dhe për këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se veprat vlerësohen sipas përfundimit. Nëse besimtari ka pas përfundimin e mirë, edhe veprat gjitha tjera ka përshëndetur mira. Nëse ka pas përfundimin e keq, edhe veprat tjera pastaj Allahu subhanahu wa taala me vështirësi dhe me telashe për atë person ka për të marrë llogari. Që do të thotë se duke pas parasysh se veprat vlerësohen sipas qëllimit, në momentin që para besimtarit manifestohen mëkate të ndryshme, besimtari në këtë moment duhet që të instalojë frikën nga Allahu tabaraka wa taala. Mirë po, neve na ka mësuar kjo fe se në momentin kur besimtari është në shtratin e vdekjes dhe nuk ka mundësi që për të shpërvjen mend dhe për të bërë vepra të mira, mund në këtë moment na ka mësuar feja Allahu tabaraka wa taala dhe mësimet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam
që njeriu do të pas husnul dhan, mendim të mirë për Allahun subhanahu wa taala. Edhe pse ka arritur një këtë pikë ku vështirë ka që për do vepra të mira, në momentin që ka instaluar zemrën e tij rahmetin Allahut te baraka wa taala. Dhe mendimin e mirë në Allahun te baraka wa taala, në një këtë moment pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar një hadith që transmeton Aisha radhiyallahu anha, po thotë sa i cili vdek me mendim mirë për Allahun te baraka wa taala, edhe Allahu ka përpas mendim mirë për ta. Dhe i cili dëshiron takimin me Allahun subhanahu wa taala, edhe Allahu ka për të dëshiruar takimin me ta. Dhe në atë moment ku besimtari shef se nuk ka rrugë dalë, dhe se shpirti i tij është distanuar që për të drejtuar drejt qiellit tek Allahu te baraka wa taala, atë nuk i mend çfarë tjetër përveç që në zemrën e tij ta mbjellin në atë moment dashurinë për Allahun te baraka wa taala dhe mendimin e mirë në Allahun subhanahu wa taala. Përfitimi tjetër që e kena nga surja Al-Fatiha, e për të cilën surë dietarët e kanë quajtur Ummul Kitab, nana e Kur'anit, e vërejmë se foshnja kur frikohet me njëherë ku kërkan strehim tek nana ati. Edhe që si vjen të i lejnë dhe një gzim, të parin të gzim ku një shpreh, nanës e ti. Mirë po edhe për e kap uritja edhe etja, drejt gjirit nanës ti drejtohet. I tim është i gjithë Kur'ani. Kur se cila pjesë e Kur'anit gjenë strehim tek sura Al-Fatiha. Por në nevojite se cili për nesh që me meditu rreth kësaj sure. Përfitim tjetër që i kena një këtë sure është që çdo pengesë që na përkon neve në raport mes nesh edhe Allahu subhanahu wa taala, ose çdo pengesë që e kena mes nesh edhe krijesave rreth nesh, Allahu tebaraka wa taala na bën me dijen një këtë ajet. Që po që se e nalën edhe meditu mirë, e shohim porcë e kësaj ajeti. Ku Allahu tebaraka wa taala thotë: "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Vetëm ty të adhurojmë o Allah, dhe askan tjetër. Që e shohim se njeriu në këtë moment zhveshet nga syepajësia. Dhe kërkon që në zemrën e tij me mbjell sinqeritetin dhe me sinqeritet me adhuru Allahun subhanahu wa taala. Ai cili me sinqeritet e adhuron Allahun jalla jalaluhu, dijes edhe me sinqeritet ka për të pas marrëdhënie mes njerëzve. Dhe dije shumë mirë se secilin për njerëzit që e shef se ish duke ardhur në xhami dhe duke i thyrë gjujt në xhami, kurse ish hiliqar jashtë, dije se nuk ka sinqeritet në adhurimin e Allahut subhanahu wa taala. Për këtë pengesë që na shpia njerë që mi prish raportet me njerëz, dije se ish duke reflektuar që në xhami. Që ti ke prish raportet me Allahun subhanahu wa taala. Nuk i ke drejt edhe shkosh të raportet tuja këtë relacion vertikal mes teje dhe Allahu subhanahu wa taala, e s'ke për t'i pas mira ashtu horizontal mes teje dhe krijesave që trafoj rreth teje. Dhe thotë iyyaka nasta'in. Dhe vetëm prej teje ndihmë kërkoj. Kur njeriu me leximin e këtij ajeti para Allahu subhanahu wa taala me namaz, zhvesh nga zemra e tij çdo mëdamësi. Nuk ka mundësi njeriu që asnjë hajër dhe asnjë mirësi që i ka ardhur nuk ish merit e vetes tij. Po ish merit, po ish falëndrim duke qenë te Allahu subhanahu wa taala. Madje edhe këtë namaz që nuk e bën, që Allahu të ka zgjedhur këtë kohë caktuar, këtë orë caktuar, këtë vend caktuar, që për të ardhur për të adhuruar Allahu subhanahu wa taala, nuk ish merit e jote. Duhesh për të kuptuar si mbyrësinë e Allahu subhanahu wa taala dhe zemrën të artush me çvesh nga vetëmasia. S'ke për çfarë të rrap gjoks se ti e për aty që i fal xhuman. Përfitim tjetër që kena nga sura Al-Fatiha është tek njohje të bazë që duhet me pas se cilë për nesh. Dhe shohim ajetin Kur'anor ku Allahu subhanahu wa taala ka thënë kunu rabbaniyin. Pra këtë nuk do të dalën në komentimin e kësaj, mirë po do të dalën në koncepti i kësaj. Kur i shpyet Abdullah ibn Mubarak për kuptimin e këtij ajeti, ka thënë ata të cilët kanë prioritete në mësuesin e xhamave. Që i mësojnë disa gjëra që janë më prioritet, e pastaj të dytësorët i kanë anash për një kohë caktuar. Kurse gabimi tek ne ku çfarë? Se tenton çdo gjë që është dytësore, që nuk ka të bëjë me ne hiç fare, tentojnë për çdo gjë me ditë. Dhe tentojnë për çdo gjë me komentuar. Madje edhe çështjet politike atë lër, që s'ken aspekt të bashkët mes nesh edhe atyre, edhe ata kërkojnë të komentuar, madje në hijen e kësaj feje.
Dhe këtë dhe në bëma dhije sura Al-Fatiha. Që prioritetet tona duhet me qenë bazë në njohjet gjanave bazë që të nevojitën ty drejt udhëtimin tënë drejt Allahu subhanahu wa ta'ala. E shofi që tre emra Allahu tabaraka wa ta'ala në fillimin e kësaj sure I ka përmend. Tre emra të Allahu tabaraka wa ta'ala. E para thot Alhamdulillah, po ka përmend emrin Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, po ka përmend emrin Ar-Rabb, Ar-Rahman dhe emrin tjetër Ar-Rahman. Thonë komentatorët e Kur'anit se këto tre emra janë në bazë dhe porta në për të cilën emra njihet Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe një këto tre emra secili prej nesh dhe duhet me meditu e Zotin edhe me lexu në këtyre tre emrave që për të njohur Allahu subhanahu wa ta'ala. Nga se ai I cili nuk ka njeh si Rabb, ai I cili për kujdeset për çdo gjë nuk ka për ta njohur as si Malik, si mbreti I gjastësisë. Ai I cili nuk ka njeh si Ar-Rahim, I cili është mëshirëbërësi, nuk ka për ta njohur as si bujar. Ai I cili nuk ka njeh si Allah, nuk ka për ta njohur as si Jabbar. Pra secili prej nesh duhet që këto tre emra të Allahu subhanahu wa ta'ala në përmet një këtyre tre emrave me meditu dhe për ta njohur Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra njohja bazë është në fillimisht ta njohim Allahu subhanahu wa ta'ala, mirë po edhe këtë njohje Allahu na mëson se si me njoh. Djena duke folur për njohjen e Allahu subhanahu wa ta'ala. E çka më thon për njohjen e gjërave ndërcore në këtë jetë, që nuk ka të bëjë as pak jo me fenë Allahu, por nuk ka të bëjë as pak me jetën tonë, me dynjan tonë. Para dhe këtë mësim, në reflekton edhe suratu Al-Fatiha. Për përfitimeve tjera që kena nga surja Al-Fatiha, është se njeriu duhet në pas qëllim dhe qëllimi I tij me qenë I kristall. Dhe secili për nesh kur bën dua Allahu subhanahu wa ta'ala që don ka synim për të arritur diçka, këtë dua që e ka sinqerisht për atë hall dhe për atë terashe, sinqerisht e ka pullu qëllimin e tij se ku do të arrijë. Që më largu ky problem ose që për ma arrit diçka të caktuar që I nevojitet shumë. Dhe vërtetisht I bën dua Allahu subhanahu wa ta'ala që shifë se njeriu e ka të kristalizuar qëllimin e tij. Dhe dikët Allahu subhanahu wa ta'ala mund surën Al-Fatiha na ka treguar. Ku thot ihdina as-siratal mustaqim. Në tregon duan e cila është duaja bazë të ajë të çdo duaje tjetër. Ku thot ihdina as-siratal mustaqim, o Allah na udhëzon neve në rrugën e drejtë. Dhe njeriu qëllimi I tij është që njeriu me shënjë këtë rrugë drejt udhëtimit I tij tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe çdo gjë tjetër çka do të shihni duhet të kalkuloj në raport me këtë rrugë. Nëse I shërben një kësaj rruge, ta presim duar hapur. Dhe nëse I shërbet që njeriu mos me qëndroni këtë rrugë, atëherë duhet për të largu. Dhe pak ka rëndësi pozicioni I jetë, dhe pak ka rëndësi se a ke, a nuk ke, por qëllimi jetës që me qëndroni në këtë rrugë. Dhe I kesh qëllimi dhe synimi jonë që duhet secili për nesh mi pullu. Dhe me kuptu këtë dynja, se secili për nesh që kena ardhur këtë dynja, nuk jena zot e kësaj dynjaje, pa jena shfrytëzuesit e kësaj. Dhe deshte apo nuk deshte, se që ka thanë Aliu Rabbi Allahu anhu, ke për të tërësu shpirtin Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk ka rëndale tjetër. Atë njeri konceptet e tij duhet mi përmis. Përkutimi I fundit I një kësaj sure është se cili për nesh duhet mi pashtru zemra në imnatin edhe idhnimin dhe në pas racionalizëm dhe mendim liris mendes minat lirin dhe tërë. Dhe për këtë në mëson ajoti I fundit o thot Dhejru l-magdubi alejhim wala dalin. Dhe ato cilët ka zbriti dhërimi Allahut mbi ta është që kanë inatën zemrat e tyre. Dhe për këtë shkak nuk ka mundësi që me kuptu të vërtetën. Wala dalin dhe ato cilët janë devijuar, të cilët kanë pas njetin e mirë që për të adhurim për Allahu subhanahu wa ta'ala, mirë po kanë pas ignorancë. Atëherë devijimi I çdo gjëje ose është ignoranca ose është inati duke njohur ta gjë. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.